Ledjana Prenga ka habitur me postimin e radhës duke përshëndetur fansat e saj nga palestra. Ajo duke të mjaft e tonifikuar, por ajo çfarë vjet re në storin e radhës është se Ledjana ka postuar me gishtet e saj një gjysmë zemër. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Siç duket, ajo është duke kërkuar gjysmën tjetër për ta bërë atë të plot. Edhe pse vazhdon të mbetet një vajzë shumë e kuruar dhe e pëlqyer nga të gjithë fansat, duket se Ledjana Prenga ende nuk është e plot në zemrën e saj. Thank you.